E pazakon, teleferiku u bllokua për një orë, njerëzit hidhen në tokë për t'i shpëtuar të ftohtit. Tashmë jemi të ngrirë. Disa njerëz që ndodheshin me pushimin në Kartepe të Kocarelit janë përballur me një situatë pazakonte dhe paksa të frikshme. Kjo zonë e Turqisë është e njohur për turizmin dimëror, por qytetarët që kishin zgjedhur të kalonin aty pushimet nuk e dinin se çfarë do të ndodhte. Media turke kanë publikuar momentin kur ata kanë mbetur të bllokuar për rreth një orë për shkak të mos funksionimit të teleferikut. Por disa prej tyre nuk e kanë duruar dot të ftohtin dhe kanë vendosur të hidhen nga teleferiku. Për një orë, defekti është rregulluar dhe qytetarët e tjerë të bllokuar janë shpëtuar. Në rrjetet sociale, qytetarët që u bllokuan në teleferik kanë treguar eksperiencën e tyre. Ka një orë teleferikut që nuk funksionojnë. Tashmë ne jemi të ngrirë. Njerëzit filluan të hidheshin nga teleferiku. Jemi në gjendje shumë të keqe, kemi ftohtë. Së shpejti do të hyjmë në hipotermi, kanë treguar ata.